më lind. Në fakt që në fillim kur kam dëgjuar që ju kishit një biznes ato të maskave veneciane, në fakt më ka vrarë veshin dhe jam bërë shumë kurreshtare. Ndaj po e nis me atë pyetjen e parë. Si u lindi ideja për këtë biznes të veçantë? Në fakt në Shkodër sot ka një aktivitet të bukur të karnavaleve që besoj dhe ju kontriboni me këtë biznes tuajin, patjetër sipas procedurave për kacen. Julka, faleminderit për ftesën edhe kënaqësi gjithmonë edhe imja për të komunikuar së bashku dhe për nda disa mendime edhe përjetime. Kënaqësia është e imja. Biznesi jo nuk është asgjë rastësishme. Im shoh që është marrë me pikturën edhe me artet dhe pati një kontakt në Venecia gjatë një specializimi. Dhe ju duk e joshi ideja e të sjellurit në Shkodër të këtij aktiviteti, jo pa qëllim, sepse Shkodra man në vete kulturën e karnavaleve, man në vete shpirtin artistik të shkodranit, duke patur parasysh që në Shkodër kemi një shkollë të mesme artistike, me dek të fuqishme pikture, po ashtu ka edhe një kulturë sepse ka kënë ndërmarrja artistike e Shkodrës, ku shumë punonjës janë marrë me të tilla punime. Ne tash që flasim, bile këtë vit kemi fix 30 vjetorin e aktivitetit, nisi ashtu me hapa të avasht, nisi si biznes familjar, në kontakt vetëm me Venecien, pastaj i kaloj kufit, është marrë vllai me aktivitetin në Las Vegas, kemi patur degët tona në të gjithë Europën. Pra është një biznes i konsoliduar dhe është e vërtetë që ne kemi kontribu për të sjellë një frymëre të re të bazuar në karnavalet e traditës në Shkodër, meqense edhe fillesat karnavalet të Shkodrës i kanë pasur të lidhura ngushtë bashkë me ato veneciane dhe kështu ne kemi sjellësi. Sepse lidhja e Shkodrës me Venedikun është e hershme. Dhe ju mund të themi që jeni pasuesit e kësaj marrëdhënie. Jo, po në Shkodër është një rrugë, është Kolidromen, që është arkitekti i rrugëve kryesore të Shkodrës që janë pikërisht frymëzuara dhe të marruna nga Venecia, kështu që si thosh është një Venecia e vogël brenda Shkodrës, qoftë kulturalisht, qoftë edhe nga ana urbanistike dhe si të themi gjeti shtratin e duhur për të zhvilluar ky aktivitet. Dhe mjafton që të kesh idenë e bukur dhe vullnetin për gjërat dhe ato marrin dhe dimension ndërkombëtar. Pa ja hekur meritën, këtu është ideatori, kreatori, është im shoq, pa është Mondi, dhe ka marrë edhe atë bile Mondi i maskave, ka hekur atë, personifikimin. Po, edhe pse angazhuar në një biznes kaq të suksesshëm, ju nuk ndalët të thonit që po, unë duhet marr pjesë edhe në jetën publike të Shkodrës, sepse siç kanë thënë edhe filozofët të lashtë të antikitetit që jeta publike është shumë e rëndësishme dhe ne duhet të ndërveprojmë aty në komunitet për të bërë të mundur edhe disa ndryshime, pse jo, për mirë për shoqërinë në të cilën ne përfaqësojmë. Po cili ka qenë ai moment që ju vendosët që të angazhoheni në politik dhe të thoni jam dhe unë këtu, nuk heshta, bëra më të mirën time për një Shkodër më të mirë. Unë krahasimisht aktivitetit biznesit që kemi patur, jam marrë edhe me shoqërinë civile. Fillimisht. Dhe jo rastësisht, sepse spuntoja ose u mor pikërisht nga kontingjenti i grave me të cilit ne po punonim në biznes. Ishte një periudhë kur vinim mbas sistemit, mbyll fabrikat, mbyll uzinat, mbyll këto ndërmarrjet artistike që në Shkodër kanë qenë me mira gra që punonin. Dhe në një moment caktuar ti shikon se ke një papunësi të madhe dhe një krizë identiteti të disa grave, të cilat në vetvete ishin intelektuale, kishin marrë shkolla dhe i shikon se ka diçka që nuk shkon. Dhe pikërisht si thosh mendova me një grup grash aktiviste që të hapnim një shoqat e cila dha frutet e saj, ajo sot vazhdon edhe kontribon edhe funksionon akoma.
Dhe kështu që krahas biznesit vazhdova dhe me punën në shoqëri civile, tashmë u bana një shkodrane, jam 24 karatëshe dhe... Po ju guxuat në fakt të kandidonit në Shkodër si kandidate për kryetare bashkia në zgjedhjet e pjeshtme, besoj ka qenë, edhe pse një bastioni së djathtas dhe biles u ndat me një diferencë shumë të ngushtë dhe po ti referohesh statistikave të garave të bërë në atë bashki. Si e përjetoi Majlinda gjithë eksperiencën dhe a pati ajo më shumë pritshmëri nga forca politike të cilën përfaqësonte në këtë garë? Juli, suksesi është rrugtim, nuk është destinacion. Janë fitoret e vogla dhe guximi që të shtyn përpara për të kenë aktive dhe për të marrë pjesë. Mu ba oferta, ishte sfidë jashtë çdo parashikimit, dhe të them të drejtën, pak mbështetje kisha deri në vendimarrje për sa i përket rrethit ku ishim. Je grua, është një periudhë e shkurtër që do guxosh për me ba. Po, nuk e kanë mjaftueshme që ti të mbledhësh gjithë forcat. Të mbledhësh gjithë ekipin edhe të bësh një organizim të mirë. Ke Partinë Socialiste që e kishte mundësinë dhe kapacitetin për të qenë mbase mbështetëse më fort, besoj se ka qenë. Jo, unë po them kushtet përpara se unë ta marr këtë vendim. Domethënë të gjithë ishin dyshues, mosbesues, për vetë kontekstin e Shkodrës. Megjithatë e mora përsipër, siç thash, suksesi është një rrugtim edhe do të guxoj siç kam guxuar gjithmonë. Ishte një eksperiencë universitet me vete. Po more më të mirë nga kjo eksperiencë dhe përvojë që do të shërbej si mësim edhe në rrugëtime të tjera, që patjetër unë besoj dhe shpresoj do të vijojnë edhe në fushën politike, pse jo. Është një eksperiencë unë e kam dhe do ta ndaj gjithmonë me pasardhësit, me ato sidomos me gratë dhe vajzat që do t'i mbështes gjithmonë dhe do t'i them keni kurajon, kur mos thoni kur dhe është mirë të provoni. Përveç kësaj pjese aktive në fushata, pra në pjesëmarrje aktive në politik, ju keni kontribuar edhe si prefekte e qarkut Shkodër, si mëkëmse e qeverisë në qark, për gati 5 vjet. Dhe kjo besoj është një eksperiencë e bukur e juaja, sepse unë vi vetë edhe nga një përvojë në prefekturë, por në atë kohë në fakt ka pas një dinamik më të gjerë dhe një fushë përgjegjësie më të lartë prefektura e qarkut, sepse ka pasur në mbulim dhe fushë përgjegjësie të saj dhe zjarfikse dhe auditin e brendshëm e njësër për shembull vareshin direkt drejtorat rajonal nga prefekti. Pra fusha e kompetencës ka qenë më e gjerë. Por sot kanë ndryshuar gjërat. A mendoni ju se roli prefektit ka ardhur momenti që të ndryshojë edhe mos të ngelet vetëm një noter i verifikimit të lehtëshmërisë së akteve të këshillave bashkiak? E mendosha edhe kur para se të marr dhe këtë përgjegjësi si prefekte, hyra dhe lexova si zakonisht për të ditur se çfarë hapi po bëj edhe çfarë përgjegjësish do të marr. Lexova ligjin dhe të them drejtën nuk është se ishte i keq. Kishte nevojë për përmirësime, por okay. Realiteti ishte krejt ndryshe. Të them të drejtën vitin e parë, ndoshta nga që ne ishim edhe bashki Shkodra kishte një bashki të djathtë dhe roli prefektit ndoshta ishte edhe bashkinë Qendër Qarku e kishte. Po, ishte më i dukshëm dhe kishe mundësi për me ballafaqu ose për me dhënë orientime, ose kishe faktorin që drejtorat rajonal ishin më tepër të lidhur me prefekturën e kishin koordinim. Në hapat e matejshëm, pastaj dhe gjatë takimeve që në bashim edhe me prefektet e qarqeve të tjera, veshim dhe filloj gjithë një ma shumë me u zbe, me u pa roli i prefektit në praktik, dhe më thanë është krejt si që thoni ju një noter për të mandatuar ose për të verifikuar vetëm ato aktet normative të këshillave bashkiak. Dhe
të them të drejtën përse duhet nëse metet i limitum deri Për këto. mos të thënë që po vetë drejt nocionit të qarkut që nuk ka ende një funksion. Është një, ne kemi dhënë direktivat tona, janë marrë disa mendime, kemi dhënë verdiktet edhe diskutime shumë të vlefshme për të përmirësuar edhe për ta zbatu atë çka do të thohet në ligjin e prefektit. Shpresojmë që të merren vendimet e duara dhe të jepen kompetencat e duara dhe me reformën kam idenë që do të marrë tjetër dimension edhe roli i prefektit.